gjatë më të vogla se Martini. Jam këtu me gjithë ju sot për të mbajtur zi së pari, për të reflektuar dhe për të kërkuar ndryshim. Unë jam duhet si profesionist dhe unë jam përkthyse në profesion, dhe para gjë që bëjnë në punën time është çfarë do të thotë fjala protest. Protest do të thotë të mos jesh dakord me diçka. Dhe unë nuk jam dakord me shumë gjëra. Me shumë gjëra, me mënyrën se si bëhen, ose se si nuk bëhen aska në shkolla tonë. Unë nuk jam dakord me mos dhënjen llogari një për një. Jo vetëm për humbjen e Martinit, por për çfarë do lloj qindarke në buxhetin e shtetit që shpenzohet për shumë njerëz që paguhen nga taksat tona për të na siguruar fëmijët dhe ne. Për këtë arsye unë dua të di ca gjëra, unë kam ca pyetje, për cilat do doja përgjigje nga Ministria e Arsimit apo nga Qeveria Shqiptare. Sa është numri psikologëve, punonjësve social dhe punonjësve të sigurisë në shkolla?